Ish ministri i punëve të jashtëm Petrit Selimi ka thënë se vizioni i Albin Kurtit për Republikën e Tretë, tezë e paraqitur nga Kurti para disa vitesh për zhvillimin e vendit në kupton largimin e Kosovës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto komente Kurti i ka bërë përmes një postimi në platformën X, duke komentuar reagimin e ashpër të ambasadës së SBA-s në Prishtinë ndaj aksionit të policisë së Kosovës në veri të vendit, ku mbyll 5 objekte të komunave paralele serbe. Vizioni i Kurtit për Republikën e Tretë sipas imazhit të tij në terma afatgjat në kupton çmontimin e Atisarit, e cila ja urrente gjithmonë dhe haptazi dhe çmontimin e varësisë së Kosovës nga SBA-ja, për të cilën dha një ndjeje i fortë, shkroi ish-krye diplomati. Mirësh sipas tij është një pozicion tepër i rrezikshëm i bazuar në mendjemallsi. Aksioni i policisë së Kosovës të premte në veri të vendit, ku mbyllën 5 objekte të komunave paralele serbe, bëri që Kosova përsëri të jetë në qendër të kritikave të ashpra nga partneri i saj strategjik më i fuqishëm, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përmes zërit e tyre në Kosovë, ambasada SBA-s kundërshton fuqishëm aksionin e veri, madje thekson se policia, të cilën thonë se e ka ndihmuar të profesionalizohet, po instrumentalizohet nga qeveria, e përmes James O'Brienit i kërkuan kryeministit Albin Kurti që t'i ndalë veprimet e pakoordinuara.